Shisha thot, e ka faj në blushi që unë futa në qatër, po që faj ka më? Ja, a i thatë që blushi ishte në shtytësit për ta marrë këtë aksion, po pra, dhe pasaj shkoj u registrua për të në zjedhe vetëm. Ore, ke serozisht, e para usë kam folu kur për këtë gjithë, unë nuk mund dhja planet, gjo, Libra është kryuar në 1 nëntort vitit 2016. A mundet do të Lulzim Basha, ashtë për pak unë, në 1 nëntort vitit 2016, të dhja që kjo të futen në qatër, dhe pasaj mund përfundonte nga qadra në krevatin e këto ko me metër. Keni komunikuar blushin? Me metër? Unë nuk kam, unë jam i vetmi bashkë me zonjën Moza Afizi, dy deputet në parlamentin e Shqipërisë, Anita mund të faktoj dhe besikurisht e fakton, kem votuar kundër Ilirmerës si president i Republikës Shqipërisë para një muaj. Jo, në momentet që është tensionuar situata për çështjen e zgjedhjeve. Pse kam votuar kundër? Pse kam votuar kundër? Pse? Pse? Marrëm me Qendrën Republikane, po me gjeste. Gjithë rilindja e votoj pro. Qadra e votoj pro në heshtje. Nuk e votoj. Tha Saliu. Po tha, është legjitim. E tha Saliu. Legjitim është ai se votua. Çfarë çfarë? Unë po them për veten time, të dy palët e miratuan. Unë e votova kundër. Pati nuk është legjitim. Është sigurisht legjitim. Po atë çfarë pas ka thënë? Po ti është legjitim. Po çka kam marrë votë, është legjitim. Pse votova kundër vezi? Kam votuar kundër Ilirmerës për president. Pse? Kam thënë Ilir Meta president në këtë krizë nuk i shërben Shqipërisë. Duhet kishte një president mbi palë, çka nuk është. E dyta, kam thënë do jetë president palë, çka po faktohet. Apo faktohet. Tani dalin këta që e votuan, thonë apo jo ande po këtë po. Unë kam bërë një parë para një muaji gjys, vetëm dy njerëz e votuan kundër dhe duhet vlerësohem për qëndrimet e mia publike dhe për votat që kam dhënë në parlament. Këtë vlerësim po kërkoj shqiptarëve sot personalisht. Zoti si kandidat në qytetin tim të dashur Anila, kryqëtet e Tiranës, ku kam lindur. Këto lëvizit e reja dhe...